Ikonat e muzikës janë kthyer në burim frymëzimin për femrat. Përmes këngëve të tyre ato përcjellin mesazhet për femrat në mbar botën. Kushe zotëron botën, pa dyshim që femrat shprehet Beyoncé në këngën e saj. Beyoncé është dëshmia e gruas që zotëron botën. Ajo është jo vetëm një nënë e mirë që përkujdeset për vajzën e saj, por dhe mbretëresha e skenës. Prej kohësh në shumicën e këngëve të saj, ajo i bën thirrje femrave të bëhen shefe në profesionin e tyre. Thelbi i feminizmit në fund të fundit është të kesh të drejtën të pëlqesh atë që do, e të bësh atë që dëshiron, dhe për këtë të mos të kërkosh falje. Prandaj dhe ikona pop në këngën e saj, shprehet, s'më intereson, e dua. Në këngën So What, Pink tregon se ajo është e pavarur, dhe nuk i intereson asgjë se çfarë thonë të tjerët. Try to tear me down. I will be rising from the ground like a skyscraper. Të gjithë kemi probleme në dashuri, dhe kënga Skyscraper nga Demi Lovato është perfekte për të bërë thirrje vajzave të ngrihen sërish në këmbë dhe të ecin përpara.